Misteriko titullohet ekspozita e çelur në Pogradec nga piktori i këtij qyteti Gentian Zeka, një ekspozitë plot ngjyra dhe me abstraksione, të cilat janë puna e 15 viteve të piktorit, që vijnë në një ekspozitë të vetme, duke përfshirë 4 cikle të kohës. Punimet janë të punuara në teknikën e akrilikut. Kjo është një ekspozitë e cila shtrihet në një kohë prej rreth 15 vitesh. Kjo ekspozitë e kam titulluar Misteret e kohës, dhe ka të bëjë me kohën në përgjithësi. Çështë koha, pyetjet që ngrihen rreth kohës. Kemi disa grupime punimesh, njëri është 4 stinët, një tjetër është 24 orë, një cikl tjetër është reflekse, cikl tjetër është me nokturne, dhe të gjitha kanë lidhje me kohën. Të shumëtat janë punuar në teknikën e akrilikut, ndërsa disa cikli atje me reflekset është punuar me vojra vaj. Në pamje të parë duket sikur piktori ka dal nga vetja e tij me këto punime, por edhe për kuratorin Nelinaço, shumë llojshmëria e ngjyrave të përdorura janë në karakterin e piktorit, të cilat vijnë sa teknike, aq edhe filozofike. Ekspozita përfaqëson diçka të veçantë nga pikpamja ngjyrore, si të themi. Kështu që kjo është ajo gjë që ju ka bërë ju përshtypje dhe që duket sikur Genti ka dal nga vetja. Unë besoj që Gentiani është në rrugën e tij. Zakonisht ai bën gjetje teknike, gjetje filozofike, le të themi, në bazë të kërkimeve të leximeve që bën, gjetje konceptuale dhe përpiqet që atë koncept që ka zbuluar ta humbtojë deri në fund. Unë mendoj që ka një lloj qasje pozitive ndaj Gentianit, sepse si thua, jam mësuar me Gentianin, i cili eksploron fusha të tilla. Dhe më tepër se një situash të kuptuar të ekspozitës, ne pëlqejmë ose para pëlqejmë themi gëzimin që t'i japin ngjyrat, atë bukurinë në harmoninë që shijon një njeriu duke parë. Ekspozita do të qëndrojë hapur për disa ditë dhe shënon çeljen e sipari të aktiviteteve artistiko-kulturore që do të zhvillohen në Pogradec përgjatë sezonit veror.